veten as Narkosi, as Elisa Spirogjoka, as kush nuk e mbron, as të nipjen Verogjës, nuk mbron dot veten me polici. Populli do t'ju bëj gjyqin, nuk ndalohet. Mosbindja civile, kjo që po shikoni, janë hapa të mosbindjes civile. Mosbindja civile do të vendos drejtsinë dhe shtetin e së drejtë në këtë vend. Po, absolutisht po. Dhe gjithë policia që është futur aty brenda është jashtë rregullave. Ishin shumë atë si shavë të mbunë. Po me mua u përplas. Me mua u përplas me skafandrin që ishte përpara. Po e pash. Po e pash, më këtu e kisha. Detaj, e zbuloi këtu e tha, po. Shqip, e doni shqip, shqip ishte. Faleminderit. Karakteri që ka dalë nga kontrolli. Do të dini që ka dalë nga kontrolli. Deklaratat ndërko Zoti Luan. Eta si opari ka deklaruar sot në sal, dhe më të rëndë që të dikoni të në parlament. Një urna të bjasë, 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 pra nuk që vjetë të sala me parlament, ja parlament, po është marë ndorë të horë. Ta që i këni parë, ta nuk një pjesë, një pjesë zinë që pusë të vjetë, një pjesë vjetë, pra të shohë, të shumë nuk, edhe këtë dojtë që kënë deputet shtiri, dunohën i bëjnë që ato. Kjo është kjëre kjëso. Ta gjithë, pa preshtim, ja ta pa që kanë diko, po të nërë ta që i këmë dojtë kanë që i përgurë. E nuk shtonë do një janë sërtuaj. Edhe në kjo se imi fikë të që filmonë nësot, po janë gjithë kjo, jo, në ndyrë që ndonë në tërë, me ata është në preve të në shmë dhe që ndërë, me ka të kapalë, e shtojnë, kjerë me vratë, kjerë me vratë, ja da. E si kjitë një për dosë në shkuri, bëni që për të ditë. Kjo është në të horë, e këta e të horë që mbaj për njëtë mbaj njëtja. Një grupë, ja, që një grupë i malë që keni parasyshe, po të tojnë që të ndonë, që të ndonë, që të ndonë, që ta vetëm kanë iluzion që rritë. O meri vesh ishtë i pandore. A ashtu të bëjnë në kërë, ashtu pinë me ju, e ashtu të të dhe në të tërë, i qofë se ta nuk qërojnë të nësatë e parë. Kjo është e vërteta që ju fatë. Dhe vërtet që s'keni për të parë në asë i gjithë. Kje me dhe mekë gjene, kemi hapu negociata. Dhe këtë, në ardhë. Kjo është të qeverime, kjo është të qeverime, një rëndësime të zipi kapitës dhe njabin ata, ta me shka fandrë, ta me trupa, ta pa shënja, këti pa një shkërë, hori, hori, ta me cerullar shkërë në shkërët punonë, ta një atë që po filmojnë së dërëdove, do arrestojnë dhe që sa i idiotë si është ministri për, do filloj jetimet, arrestimet, e përgo, se ka një mundje vetëm atë, atë, shëndurinë e verorë. Edhe pasaj, ku uranë me rote, është në brimë. E tani ka ndalë. E da, morët ka ndalë nga brimë. Nësë arroni këtë ditë. Nësë arroni këtë ditë. Kjo është dita popullimtare, që të gojë dhe riku harë në qëta, dhe me shumë të drejtë, ka të drejtë harë i popullë më përë. Në ambjentet e brëndshme të kuvëndit, i drejton armën dy deputetve të kuvëndit Qipris, Luan Bacit dhe Bledion Nalbatit. Në ambjentet e brëndshme të kuvëndit, forcat specialet politikë shtetit kërcënojnë me armë deputetet e opozitës brënda ambjenteve të tyre të punës. Pa dyshim që një pjesë e kolegëve tuaj e kanë pamjen të filmuar. Kjo pamje do t'i transmetohet sigurisht se cilës prej medjave që nuk e disponon. Kjo është ajo që ndolli ku për erë të parë në kuvendin e Shqipërisë janë lejuar me urdhën e kujt nuk e dim, përgjegjësinë mban Elisa Spiropali alias Plum Gjoka për këtë akt kërcënimi me jetë të deputetëve brënda ambientit të tyre të punës. Faleminderit. Bekim, më dëgjon?
Po, Fiori, kjo është situata në fakt brenda rrëtimit të kuvendit të Shqipëris, ku deputetet pasi janë përplasur me forcat e ndërhyrjes së shpejt, kanë arritur që t'i nxjerrin ata nga pjesa e brendshme, pra nga muri i brendshëm i kuvendit të Shqipëris, ndërkohë që nga ana tjetër në pjesën e jashme në dorën kryesore, pra të kuvendit, vijojnë të jenë protestues dhe strukturat të tjera të partisë demokratike, disa po ashtu edhe deputetë të cilët ishin bashkuar protestës më herët tek bashkia e Tiranës. Kjo është aktualisht situata brenda rrëtimit të kuvendit Shqipëris. Cili është plani i deputetëve? Cili është hapi i radhës? Çfarë po diskutohet në këtë momente? Në këtë moment ajo çfarë në këtë moment ajo çfarë diskutohet është në këtë moment ajo çfarë po diskutohet edhe mes deputetëve është momenti se si hyri forcat e policisë, pra si hyjnë, si arritën të hyjnë brenda kuvendit, pse u lejuan nga garda e Republikës, por edhe po shqyrtohen pamjet edhe video të ndryshme në cilat të pretendohet që punonjësit e forcave të ndërhyrjes së shpejtë të policisë së shtetit i kanë nxjerrë armën dy prej deputetëve të Partisë Demokratike, zoti Luan Baçi dhe zoti Bledion Albati, çka solli edhe tensionimin edhe të më teshme të situatës dhe agravimin e saj duke kaluar në përplasje mes deputetëve dhe forcave të policisë deri në largimin e tyre jashtë rrëtimit të kuvendit. E konsiderojnë të paligjshëm hyrjen e forcave të policisë së shtetit dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë duke rrethuar një farë forme edhe deputetët e opozitës, pasi nga njëra anë ishin punonjësit efektivët e policisë së rendit, ndërkohë në anën tjetër pas deputetëve të opozitës ishin rreshtuar forcat e ndërhyrjes së shpejtë të policisë së shtetit, të cilët kishin rrethuar në tillë formë të gjithë deputetët, të cilët ishin përfshirë, le të themi, në atë protest dhe përplasje të protestuese me forcat e tjera të policisë, të cilët tentonin largimin e punonjësve të policisë dhe hyrjen e tyre në ambientet e kuvendit. Shumica e deputetëve të Partisë Socialiste janë larguar nga ambientet e kuvendit para se le të themi protestuesit ta arrinin dhe gjithë këto incidente të ndodheshin. Kjo për shkak se u zgjodh sërish një tjetër skenar nga Garda e Republikës duke afruar një makinë pa asnjë prej deputetëve të Partisë Socialiste në ambientet e brendshme të makinës, pra në kabinë, dhe duke tërhequr vëmendjen e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët penguan hyrjen e kësaj makine duke bllokuar rrugën, ndërkohë nga ana tjetër është përfituar që nga dera e pasme e kuvendit të Shqipërisë të dalin deputetët e tjerë të Partisë Socialiste dhe të largohen nga ambientet e kuvendit, i cili ndodhej i rrethuar në atë moment me forcat e policisë së rendit në anën e pasme, ndërkohë edhe në anën e ballore të kuvendit sërish kishte forca të ndërhyrjes së shpejtë të policisë, por edhe forcat e Shqiponja dhe ato të efektivet e rendit, të cilët më pas u përplasën me protestuesit dhe duke krijuar incidentet të cilët ishim të gjithë dëshmitarë në ato që ndodhi në përplasje mes deputetëve të Partisë Demokratike, forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por edhe Gardës së Republikës, duke akuzuar të fundit për futjen e forcave të efektiveve të policisë së ndërhyrjes së shpejtë në ambientet e kuvendit pa, le të themi, një lloj autorizimi dhe në mënyrë të paligjshme, pasi sipas tyre kuvendi i Shqipërisë apo deputetët e kuvendit të Shqipërisë nuk mund të rrethohen nga forcat e policisë aq më tepër në ambientet e brendshme të kuvendit. Çfarë pritet tani, Bekim? Shohim që deputetët vazhdojnë të qëndrojnë në ambientet e kuvendit. Po, Fiori, deputetët vijojnë të jenë në ambientet e brendshme të kuvendit të Shqipërisë, ndërkohë në pjesën e jashtme vijojnë të jenë një pjesë e deputetëve të cilët ishin edhe në pjesë e protestës para bashkisë, por edhe protestuesit që ishin para bashkisë, por që u zhvendosën më pas pranë kuvendit të Shqipërisë, ku edhe ndodhen përplasjet apo incidentet policia e policisë me deputetët dhe me Gardën e Republikës, por edhe midis protestuesëve dhe vetë forcave të
rendit, të cilët tentuan të çanin kordonin e policisë për të hyrë në ambient të kuvendit, por nuk u lejuan, si nga forcat e Shqiponja, por më pas edhe me vendosjen e, le të themi, trupave speciale të policisë, pra forcave të ndërhyrjes së shtetit. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë të largohen më njëherë nga rrethimi i Parlamentit të Shqipërisë, pasi konsiderohet dhe konstatohet se forcat e policisë nuk të duhet të ndërhyjnë në asnjë mënyrë brenda rrethimit të Parlamentit të Shqipërisë, ku ata po shkojnë nga rrethimi i Parlamentit të Shqipërisë. Ashtu si ata shkojnë në forcat e policisë,